Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Ilir Meta, deklaroi mbrëmë në emisionin Opinion të Blendi Fevziut se nuk rrezikohet koalicioni me Ramën dhe se qeverisja me të do të vazhdojë. Meta sqaroi se ideja e tij për një qeveri teknikësh është keq kuptuar, pasi ai ka kërkuar vetëm për shpejtimin e procesit për votimin e reformës në drejtësi. Qeveria e ekspertëve, ato që Zoti Basha e quajti teknike, sot erdhi si ide krejtësisht e imja. Dyshimi kryesor i opozitës është se qeveria mund të kapë institucionet kryesore të drejtësisë. Unë mendoj se ne duhet jemi shumë të drejtë me opozitën, pasi ata kanë dhënë kontribut më serios për drejtësinë. Këtë ua kam thënë edhe ndërkombëtarve. PD për arsye pragmatike apo për arsye të kuptueshme që kanë të bëjnë me dyshimin se mos kapet sistemi, ajo me dëshirë apo pa dëshirë ka pranuar një ndryshim total të sistemit të drejtësisë, madje ka dhënë ca ide të guximshme. Unë mendoj se opozita ka të drejtë të kërkojë që sistemi drejtësisë të mos kapet nga pala tjetër. Mëtej, kreu i LSI-s dhe i kuvendit Ilir Meta ka deklaruar se LSI do ta votojë reformën pavarësisht qëndrimit të PD-s. Drafti që është diskutuar është ai i fillimit dhe unë besoj se ai draft bazuar në qëndrimet publike të zonjës Newland dhe të zotit Fleckenstein është tërësisht i mundshëm për t'u arritur, tha Meta. Kreu i kuvendit u shpreh mëtej se 94 votat që duhen për miratimin e reformës në drejtësi nuk janë konsensus, por janë një problem i madh për Shqipërinë, jo vetëm për tani, por edhe për një kohë shumë të gjatë.